Subhanallah, e ndëgjera para disa dite një rast shumë interesant për mua hera parë që kam dëgjuar, ndoshta edhe për juve. Një rast që ka ndodhur një dietarit të kohe, shehu të njohur Abu Ishaq al-Huwainit, hafidhahullah. Ai ka një sprovë në smunje, por kur në fund ka pas një sprovë bagi më të madhe, ku i është përkecuar gjendja dhe si pasojë e këtij përkeçimi të gjendjes shëndetësore, janë detyruar që t'ia amputojnë, t'ia kputin komën atë. Në këtë sprovën e fundit i ka ndodhur një ngjarje shumë interesante atë. Nga se deri tek amputimi i këmbës ka ardhur për shkak të do të thotë helmimit apo nivelit dhe shkallës së lartë të helmimit në gjak që ka pas, saqë ky helmim ja ka dëmtuar mëlçin, ja ka dëmtuar edhe pjesë tjera vitale të trupit të tij, saqë ka shku duke u përkecuar skajshme në gjendja e tij dhe ka qenë rrezikuar me vdekje. Po në këtë gjendje bëjsha përpjekje që ti përdori të gjitha duat, lutjet e Allah e pejgamberit e son që ka bë Allahu xhelal këto situata. Po për subhanallah, dua ul kerb hiç nuk më bikën mes do të më kënduar. Që dua pik me gjithë krize. Apo kjo është absolutisht. Dhe pse e kam komentuar disa herë, kam thonë shumë herë edhe e kam trajtuar në përderse shumë herë, po absolutisht thu se nuk ekziston fare kjo dua. Po edhe në moment e pash dikun shkruam, a emrin mjekut, a ndonjë ku e di reklam çka do të qoftë, një njeri për shembull bëj reklam apo mjek emrin Abdul Halim. Atë. Edhe si kum po Abdul Halim, më shkruaj emrin Allah El Halim. Dhe si më shkruaj emrin Allah El Halim, më shkruaj subhanallahu më një dal kerb. Që ta lësë Allahu xhallahu me nxjerr nga kjo krizë me emrin e tij El Halim apo. Shikoj këtë inspirim të Allahu xhallahu ala subhanallahu, mi ka dhënë çure, ke dijen se e ti apo ta harron atë. Apo ta çoj nik reklam atë ta kujton atë. Si sa ke pun dije. Ai kanë forcën Allahu vallahi apo me shahadat me dije. Se sa për dijen ton, vdesëm se xhahilat më të mëdha Allahu na ruaj. Andaj shifja ka kujtu. Thotë edhe fillova thotë shumë me lut Allah me këtë dua. Shumë. La ilaha illa Allahu al-azim al-halim. Me lut Allah shumë me këtë lutje. Thotë derisa u përkecu gjendja ime shumë. Thotë edhe një natë gruaja ime pa ëndër atë. Subhanallah. Ka pa ëndër se i ka ardhur në njëri në formë caktume, dorsa unë i shtrim. Apo? Edhe thot, unë isha i shtrim. Në të ëndër, thot edhe, ai njëri po i thot grus tem aftën. Emma shifa'u hadha, fe bikun fe jekun. Thot shërimi i këtij do t'jetë, me bëhu do të bëhet. Apo? Thot posa ma tha gruaja këtë ëndër mëngjes, e kuptova se smundja ime te i kalon mundësitë e medicinës. Si pas medicinës unë jam i vdekun, apo? Por do të ndodhë shërimi me mrekulli për Allah të zogjerat. Si pasojë, kërkes me El Halim, apo? El Halim i thënë regullat, të afatizon hala, apo? Nga se me medicinë ti e vdek, do në ka marë fund, dhe për da jetë e ke bo mirë sa ke bo, ti shkova, apo? Por ti po kërkon afatizim me emrin e ti El Halim, subhanallah. Që këtë lidhje, ti po e kërkon, a si ka thonë shtima jetën, po përët El Halim. Kur e thesh El Halim, ai e din tani çu duhet me bëmë ti me këtë emër. Edhe përkeçoj gjendja e shehut, do të dhe më shumë. Edhe e çoj në spital, do të qof mjekët atje me një kujdes të veçantë, posaçërisht disa për mjekëve që kanë pasur rastin me marr pjesë në internimin ndaj shehut, thotë më njehshin piku më herët, edhe pse nuk i njehsha, po kam përfituar nga ligjëratat e tij, duke ndëgjuar, kam pas respekt, posaçëm edhe nuk kanë ditë çish mja kumtu lajmin e amputimit të këmbës atë. Marrë, suni thojmë na kena me ta kput komën apo. Po të erdh drejtori i raportit, edhe filloi okolla i thash kallzom çka puna, a duhet çka apo? Tha po çka duhet, i thash kallzoj se caktimi Allah ta zgjidhë dhe kjo punë për mua ka marrë fund atë. Kuptojm pajtimit atë. E kanë futur në operacion, por subhanallahu gjendja është përkecu, saqë do thotë kanë marrë shumica e mjekëve vendim që do thotë mos më afut në anestezion atë. Për shkak se nuk çohet më. Ase rregulla me zotë që keni me çë gjendje nuk çohet më. Po nga se të gjitha aspektet vitale të trupit kanë vdekur. Don as kjo nuk përdon sa duhet, as nuk përdon sa duhet, as nuk po funksionon. Thotë madje ka rënë shtypja e gjakut 14 me 50 atë. Don mak që situata caktuar njëri dash këtu atë. S'ka shtypje të mjaftueshme me gjakut e kështu me radhë. Mos tin detalet e shëndetit ti posto qoftë, pajisja jep ke i saj që ky njeri domosdoshmë është duke vdekur. Po subhanallahu,
ata dy mjekë që kishin një lidhje emocionale me mua më tepër, thonin na jetë zhik, mos më provu edhe qytetapër. Pasi veç o shpërkecu, të provojmë edhe këta, edhe kanë futur në operacion, ja kanë kaput komën, thot subhanallah, thot gjithë kanë prit lajmin se vdiq. Apo nga se nuk ka shenja jete apo. Thot për moment caktuar befas, thot 85% është kthy funksionizimi i trupit apo. Në mënyrë të habitshme, askush nuk din çka ka ndodhur. Thot edhe gjithë mjek, 18 mjek, thot eksperta të lëmive ndryshme kanë dëshmuar dhe janë betuar Allahu xhallahu ala se medicina nuk njeh këto raste. Andaj thot kjo ishte kun fe yakun apo. Ngjallo dhe ngjallo apo. Ai kur thot ngjallo, këtë mjek thoni doktor, ai thot ngjallo, ngjallo. Pse? Se i ka thonë el adhim ul halim, apo kur athir Allahu xhallahu ala i thën rregullat ato. I thën gjitha shkencat, apo për mu përgjigj robit i tij që i ka lutur me një amën zot ato.